fjala dhënë me protokoll sepse shpërblimet edhe vendimet e Këshillit të Bashkisë, po jam vërtet i lumtur që pasi më informove që çunat përveç se kanë marrë shtetësinë e Republikës së Shqipërisë edhe janë rezident formal, kanë vendosur që të bëhen edhe rezident zyrtar dhe fizik në Republikën e Shqipërisë dhe më saktësisht në qytetin e Tiranës. Kështu që si drejtuesi i Bashkisë dhe klubit sportiv Tirana, kjo është një medalje ndoshta jo që vlefshëm sa të tjerat, por është një mënyrë se si t'ju sjellin një ogurt të mirë, të martoni, të shumoni edhe të prodhoni më shumë kampionë të tjerë. Dhe ndërkohë do takohemi pa u mbyllur shtatori edhe për Selimkanin, cilin gjithashtu duam ta shohim banor të Tiranës dhe besoj që si fillim dy dhoma e kuzhin për të filluar një familje të re është një lajm i mirë dhe Selimkani do ta bashkojë kështu. Tani ti duhet të shoqërosh këta, ti shohësh vetë se ti jeton me dyshime edhe mund të kujtosh që është janë dy çelësa të njëjtës derë. Kështu që jam prej atyre që besoj, edhe besoj shumë. E di, po ke pas besu shumë në gabime dhe pra ne i kam halë se mos gabon prapë në këtë besim që ke se... Ke drejt në i farë mënyrë. Po në i farë mënyrë, pa në i farë mënyrë. Ndërkohë edhe Ogerta ka diçka për të dhënë. Faleminderit kryeministër, në emër të qeverisë shqiptare, i akordojmë shpërblimet financiare kampionëve tonë. Shpërblim financiar i jepet Çermen Valjev për medaljen e bronzë në lojrat olimpike të Paris 2024. Shpërblimi financiar i jepet Islam Dudaev për medaljen e bronzë në lojrat olimpike. Të mos harojmë që sistemi ynë i shpërblimeve financiare mbështet gjithashtu edhe trajnerët, ndaj të doja që të ftoja këtu Leonard Çakmashin, i cili gjithashtu të fiton shpërblimin financiar, e gjithashtu Ermal Kureziun, trajnerin, e Çermen Valjev, dhe sigurisht që do doja që të thoja dhe dy fjalë për Selimkan Bakarov, i cili përmes sistemit shpërblimeve që kemi vendosur, ka patur një arritje, në fakt të madhe, unë thuet, pavarësisht se ajo që ne nga ka prekur dhe nga ka emocionuar, ka shumë janë medaljet olimpike, por të mos harojmë që gjdo arritje në sport është një arritje, do me thënë se është shpërblimi punës, pasionit dhe gjithë vullnetit të Selimkan Bakarov, i cili doli në vëndin e tetë në këto gara. Dhe gjithashtu edhe për Leonard Çakmashin, i cili është kujdesur gjithashtu edhe për Abakarovin në cilësin e trajnerit, faleminderit. Dhe për para se sa t'ju lëtë lirë, dua të them edhe këtë që këto shpërblime nuk janë se u emocionuam edhe se erdhëm për të bërë një shfaqje këtu. Këto janë shpërblime të shkruara në vendimin e qeverisë që unë përmënda të vitit 2021. Bazohen në ligjin për sportin të vitit 2017. Vendimi 2021 ka qenë një përmirësim me rritje të shpërblimeve, ka pas shpërblime dhe më parë, dhe më jam shumë krenar të them që asnjë sportist që ka marrë një trofe të niveleve që parashikon ky kuadër ligjor nuk është lënë pa u shpërblyer. Të gjithë kanë marrë shpërblimin sipas ligjit dhe sipas vendimit të qeverisë dhe të gjithë do marrin, ndërkohë që ne do përsëri do të rishikojmë kuadrin për të parë mbështetjen e sportistëve që do të përfshihen në planin e Olimpiadës së ardhshme dhe
E them këtë sepse në mënyrë të përsëritur, të përsëritur, të përsëritur propagandohet e kundërta. Ndërkohë që faktet janë këto. Këta sportistë morën atë që ju takonte, që është shkruar dhe që është aty e shkruar dhe që do të zbatohet për çdo sportist tjetër, edhe për këta vetë, nëse do të vazhdojnë të përsërisin këto rezultate, dhe unë kam shumë besim që do të përsërisin rezultatet. Kështu që do na duhet të rrisim shumën, se nuk mund t'ju themi lejeni këtë neshje, se nuk mund t'ju japim dot shpërblimin, por përkundrazi do të garantojmë shpërblimin për çdo sportist. Kjo është hapësira ku të gjithë